Të nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar deputet, konform vendimit të kuvendit, seancës kuvendit, Komisioni për Buxhet i ka pranuar dhe raportet e komisionit të komisioneve të përhershme. Komisioni i përhershëm për integrim evropian ka thonë që ka konkluduar që ky ligj në asnjë formë nuk vjen ndesh me rregullimin ose legjislacionin evropian. Ndërkohë që Komisioni për Legislacion ka konkluduar që ligji është konform kushtetutës dhe ligjeve. Në kuadër të trajtimit të këtij ligji, me kontribut të administratës zyres juridike të kuvendit, jënë bërë disa përmirësime, pra dy amandamente jënë të natyres teknike, konkretisht amandamenti 1, amandamenti 2, edhe amandamenti 4. Pra jënë vetëm regullime teknike, kurse amandamenti i tret, të cilin e ka propozu komisioni, është që të shtohet në nenin 2, nenin 16, paragrafi 4a dhe 4b i ligjit bazik, ndryshohen si në vijim. Pra fati përfundimtar për të parashtruar kërkesën për njohjen e statusit të viktimit të dhunës seksuale gjatë luftës, bëhet deri me datën 15 maj të vitit 2025. Në ndërkohë ka shtu edhe një pikë 4b, që afati për të parashtruar kërkesën për njohjen e statusit të viktimës së dhunës seksuale gjatë luftës, me vendim të qeverisë mund zgjatet edhe për 2 vite shtesë. Pra këto janë konkluzionet, është pika e veçantë që Komisioni për Buxhet e ka propozuar që në rast se vlerësohet që ka nevojë edhe për afat shtesë, qeveria me vendim mund ta marrë me propozim të komisionit mund të ashtu edhe për 2 vite shtesë. Kështu që kemi pas konsensus edhe në propozoj si komision kemi propozu që të njëtat edhe rekomandimet edhe raportit të miratohet.